Skizofrenia mund të jetë në bazë shërgullimi mentor më i stigmatizuar dhe keq kuptuar. Ndoshta sepse është shumë i rrallë, e prek kjo më shumë se 1% të popullatës. Si për kufizim, fjalë për fjalë do të përkthehi mendje ndarë. Prej kësaj ndoshta vjen dhe keq kuptimi më i shpesht, teksa besohet se njerëzit e diagnostikuar me skizofreni kanë personalitet të shumëfishtë, tërësisht e gabuar. Për kufizimi në fakt ka lidhje me atë që do të quhej shkëputje nga realiteti. Përgjithsisht, skizofrenia është një sëmundje kronike që shfaqet tek meshkujt kryesisht në mes të 20-tave dhe tek femrat pranë të 30-tave. Për disa, shërgullimi vjen dal nga dal, ndërsa për të tjerë mund të shfaqet befas, i nxitur ndoshta nga stresi, trysnia e tepërt, traumat e ndryshme, por edhe pa ndonjë shkaktar të qartë. Spektri i shërgullimeve të skizofrenisë karakterizohet nga mendimi i çrregullt, emocione dhe sjellje të papërshtatshme me situatën dhe perceptimi i shtrembër, ku përfshihet perceptimi gënjeshtërt apo deluzioni dhe halucinacionet. Personi që vuan nga kjo sëmundje mund të dëgjojë zëra në kokë dhe të shoh, nuhas apo dëgjoj gjëra të cilat nuk ekzistojnë, apo të ketë një perceptim të gënjeshtërt që të tjerët nuk e kanë. Për shembull, të mendoj se po e ndjekin apo se po punon për ndonjë projekt të rëndësishëm. Sa i përket shkaktarëve, deri më sot ka ende debat. Gjithsesi, mjekët kanë zbuluar disa faktorë të cilët paraqesin rrezik më të lartë të shfaqjes, që kanë të bëjnë me disa struktura të caktuara dhe prishje të balancave të përbërjeve kimike në tru. Hulumtuesit kanë dalë me hipotezën se gjenetika ndikon, por ende trashëgimia nuk merret si shkaktari drejt për drejt. Ka plot njerëz të diagnostikuar me të cilët nuk kanë asnjë paraardhës të dokumentuar me këtë shrregullim. Sa i përket trajtimit, është thelbësore që të flasësh me mjekun për të zgjedhur opsionin më të mirë. Psikoterapia përbën një ndër trajtimet më efektive për të kalimin e përballjeve në shtëpi, punë apo marrëdhënie. Një ndër mënyrat më të shpeshta për trajtimin e saj janë dhe ilaçet e marra me recetë nga një mjek i specializuar. Duke qenë ngjashme me ankthin dhe depresionin, skizofrenia shfaqet në një spektrum të caktuar dhe në varësi se ku bie pacienti, pra në cilën pjesë të spektrumit, doza ditore mund të variojë. Në rastet kur ky çrregullim shfaqet tek fëmijët, është mjaft e rëndësishme që prindrit ta kuptojnë se skizofrenia është vërtet e frikshme për ta, pasi në moshën që kanë nuk mund ta kuptojnë gjendjen. E përpasoj mund t'i besojnë edhe më shumë halucinacioneve dhe perceptimit të gënjeshtër që kanë. Ndaj duhen mbështetur, dëgjuar me kujdes dhe duhen çuar me patjetër për vizitë tek specialisti.